jëmë Gjuli Seni, e në jëmë është 67 vjeqe. Ka qenë në misë 6 në ndoa. Që kur atër meti? Po, po. Keni netë këtu? Po, po, këtu, në qadër. Po që të ka bëhë shteti? A ke morë një më shteti nga shteti? Ja, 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 veqë ushime këshu që kam. Asi gjë tjetër. Që të kanë thonë për shpinë? Ato për thonë për prit edhe dhe dhe serdhen ato. Nuk erdhen fare. A ke marrë një mbështetje në ndihmë financiare, të ka dhonë kush lekë në shtetë? Jo. Dikush me të pytë, qalli ke? Jo. Qovë nga bashkia? Jo. Nga qeveria? Jo. Asi. Po si jetoni, me qa jetoni? Me ushime kësho. Me ushime. Me gjona, binë ato bisimtarët. Jam në vetë mund, pasha zote. Kë di për ditë, me ambulantën, që në latë që në bënë gjypone, që se kom, të bësë sërume, të bësë sërume të bërë. Me i latë që i jam. Muj kam neti qadër. Që në nëntorë ke neti? Që është nëntorë, po. Në nëntorë. Në nëntë muj. Po. Vishë ka ardhë i jera ato tjera, ka danë ato ushtarë. E në sa shpërshpi, si më ka ratë që atë, ajo më tërmeti. Po. E në nëndorë, thash, do vinë ne të bëjmë thapë. Nuk e di të shirë, anë rejnë, nuk e di të shirë. Veqë du sa me shpet me bo shpi. Si vjevi dimri si thika.